Ambasada e Kosovës në Izrael ka hapur dyer dhe ka nisur funksionin e saj diplomatik. Hapja fizike është mjaftuar vetëm me vendosjen e plakës dhe të flamurit në godinën e Selis, pasi të gjitha veprimet dhe funksionet konsulore do të kryhen online për shkak të pandemisë. Për ministrin e jashtëm, të sapo emëruarin Besnik Tahiri, njohja e Kosovës nga Izraeli është një ndër njohjet më të rëndësishme pas fitimit të pavarësisë. Njohja prej shtetit të Izraelit ka qenë një ndër njohjet më të rëndësishme në vitet e fundit, po kisha me thonë edhe një ndër njohjet më të rëndësishme që kanë ardhur përgjatë gjitha njohjeve. Ky proces i njohjes nuk ka qenë i lehtë dhe si i tillë e ka forcuar lidhjen tonë bilaterale në mes të shtetit të Kosovës dhe shtetit të Izraelit, po të njëjtën kohë ka forcuar edhe subjektivitetin tonë në rrafshin ndërkombëtar. Ndërkohë që për zëvendës kryeministrin driton Selmanaj, hapja e kësaj selie diplomatike erdhi fal marrëveshjes së Washingtonit, marrëveshje e cila sipas tij duhet respektuar. E rëndësishme është çdo pikë, çdo presje e asaj marrëveshje të qetësohet. Asgjë e keq kur Kosovës nuk i gard nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe këtë them këtë çështje duhet ta kenë gjithë. Ajo marrëveshje duhet respektu, është për të mirën e Kosovës dhe jam i bindur që marrëveshja tjetër që do të vi në Washington do të përfundojë me një reciprok. Selia ambasadës do të jetë në Jeruzalem dhe jo në Tel Aviv. Fakt ky që solli reagime dhe përplasje deklaratash nga presidenti turk Erdogan dhe kryeministri izraelit Netanyahu.